QUFO Playland, këndi i lojrave në Ferizaj, e cila është hap në rrugën Brigada 161, edhe kjo vajza e fiton një hyrje falas. Urdhno, kuponin, bukuroshe? Si jeni, a jeni mirë? Mirë, jo, si jeni? Mirë, faleminderit. Bukuroshe, si je? Mirë. Jemi prej emisionit 05, jam sheshin e Ferizajt për me dhuru shpërblime nga QUFO Playland. Vetëm duhet me ditë përgjigjen, a e dini që është hap edhe në ku është lokacioni i QUFO Playland? A jeni n'dijeni? Nuk jemi. Nuk jeni n'dijeni. Prej nga jeni? Ferizajt. Ferizajt. Kjo çika vogël po besoj që i pëlqen me shku me lujt me lodra kështu? Po, i pëlqen. I pëlqen. Në rregull, pavarësisht që nuk e ditët. Keni telefon me vete? Po. A mundi me na bo follow QUFO Playland edhe e merr një hyrje gratis? Po, mujmë. Hale. Në Facebook, a? Po. Është këndi i lojrave për fëmijë. QUFO, që ta shënoj, okej. Bëne follow edhe tregoja kamerës. Që është dhe një follow. QUFO Playland, këndi i lojrave në Ferizaj, e cila është hap në rrugën Brigada 161, edhe kjo vajza e fiton një hyrje falas. Urdhno, kuponin, bukuroshe? Tash keni diçka në plan apo mujna me shku tash, po doni me shfrytëzu me një herë apo ndonjë ditë tjetër? Ba, ndonjë ditë tjetër. Në rregull, faleminderit shumë, kënaqësi që u ndalet. Faleminderit shumë. Ditën e mirë.